të prandën e shkuar përpara zgjedhjeve, un pata të ftuar Denar Bibën në kryetarin e KQZ-s. Nda 30 u bën zgjedhjet. Dhe sot un kam përsëri Denar Bibën për të bërë një rezume të zgjedhjeve. Shumë faleminderit gjeni këtu. Shumë faleminderit Mustafa. Si ishin zgjedhjet në raport me pritshmëritë që ju kishit në kokë? Ma pak më ne folëm bashk. Edhe nuk është larg biseda jonë e para disa ditëve, ishin relativisht ashtu si kundër i diskutuam. Të qeta, në fakt unë kisha deklaruar edhe 3-4 javë, gati një muaj për para datës 30, që në datë 30 nuk ka për të ndodhur asgjë. Nuk është se kishte një providencë të kun, por për të paktën për ajsa kisha folur, veçanërisht me partner. Dhe një lloj besimi, jo posaçërisht tek qytetaria e bashkombasve të mi, për cila kam një lloj skepticizmi, cilin edhe e kemi ndarë, por tek fakti që shqiptarët minimalisht janë aq të mençur sa për të mos e vënë kokën në satër, për të folur metaforikisht për historira të këtij karakteri. Kështu që në këtë kuadër, disa mijëra shqiptarë kanë dreguar, ja kanë qenë është tjetër gjë është protesta, çdo merë vendin politik nga opozita. Tjetër gjë është protesta, dhe është respektuar, dhe protestat me gjasë edhe do të vijojnë, edhe ndoshta edhe duhet të vijojnë, jo posaçërisht protesta, por demonstrime popullore të cilat tregojnë që një pjesë e mirë e qytetarëve të këtij vendi nuk ndajnë të njëjtat vlerësime me performancën qeverisëse apo me standardet demokratike të cilat janë në Shqipëri. Unë personalisht nuk ndaj në një qëndërim pozitiv për standardet demokratike që janë në Shqipëri. Vetëm se opozita ka me standardet elektorale. Standardet elektorale, veçanërisht nga këndështrimi i opozitës, janë pikë pyetje. Për të qenë korrekt, nuk ka standarde elektorale. Mund të lexoni çfarë do lloj teksti doktrinar serioz, dhe të gjitha hapen me shprehjen nuk ka standarde të tipit nuk ka etalone. Okay, në zgjedhje, ka 1 metër, 1 kilogram e kështu me radhë. Okay, po ka zgjedhje ku nuk ka asnjë kontestimi, ku janë shumica zgjedhje që bën në vendet e avancuara demokratike, dhe ka zgjedhje në vendet e Shqipërisë ku rezultati kontestohet dhe ku trukohet rezultati. Rezultati këtu në Shqipëri kontestohet që pa ndodhur. Jo më pasi ndodh i cili pastaj gjenetikisht për shkak të mbrojtjes se si janë forcat politike, dikur edhe për qarhallin, kontestohet a priori. Po prandaj është Odiri, ndër të tjera. Edhe zgjedhjet e 30 qershorit janë kontestuar. Ka pasur objeksione edhe nga Partia Demokratike. Po, është përfolur dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, natyrisht. Janë përfolur unë. Milena, kemi një pasazh, një deklaratë dhënë në emër të Partisë Demokratike nga Gazmend Bardhi, të cilin po lexoj, Denar Biba, bashkë me tre punonjës të administratës së KQZ-s, merrte urdhrat nga shtabi politik i Edi Ramës për të deklaruar pjesëmarrje të rreme në favor të interesit politik të Partisë Socialiste. Këta kërkonin nga kryetarët e KZZ-ve rezultatin që duhej, ata e siguronin këtë nëpërmjet komisionerëve të qendrës votimit, ku janë mbushur rreth 208.000 fletë votimi për të plotësuar kuotat e përcaktuara nga Edi Rama dhe shtabi i tij manipulimit të votimeve antikushtetuese, Gazmend Bardh. Edhe shoku Enverta kishte shkruar në ato zbulimet që bënte për Mehmetin Kadriun, do të impresionojë nga pena e Bardhit. Po kjo është nuk është për veshët e gjithë qytetarëve. Natyrisht synon veshët e gjithë qytetarëve për të delegjitimuar këto zgjedhje, të cilat Partia Demokratike praktikisht as nuk i konsideron, thot nuk ka pasur zgjedhje, zgjedhjet janë nuk kanë ndodhur, ka qenë një votim brenda për brenda Partia Socialiste me votuesit e vet, por zgjedhje nuk ka pasur në datë 30, janë nul dhe befas kemi këtë shqetësim për cilësinë dhe standardet e zgjedhjeve nga një subjekt i cili nuk ka marrë pjesë në zgjedhje. Nuk ka marrë pjesë, por ata janë një subjekt politik i rëndësishëm. Dhe nëse i takon të merakoset për standardet e demokracisë. Dhe nëse ka ndodhur diçka me të zgjedhjet, ata kanë drejt ta denoncojnë. Nëse ka ndodhur patjetër. Patjetër. Tani ka lënë ca pikë pyetje të masë caktuar njerëzit, sepse ka pas disa diskrepanca, disa mospërputhje. Po, mospërputhje, të cilat kanë qenë gjithmonë.
kanë qenë gjithmonë dhe do të jenë gjithmonë dhe do të jenë edhe në zgjedhjet e ardhshme, kurdo që të bëhen ato, nëse nuk bëhen plotësisht elektronike. Nëse zgjedhjet në Shqipëri dhe në çdo vend të botës nuk janë plotësisht elektronike, aty ku qytetari, shtetasi, votuesi Mustafa Nano, shtetasi, votuesi Denar Biba dhe kushdo tjetër, në momentin që shtyp ekranin touch, të shkoj për një herë, pra ndërkohë që përllogaritet vota e tij në lidhje me përmbajtjen, për kë voton, për PD-n, për PS-n e kështu me radhë, por bashkë me këtë edhe përllogaritet edhe pjesëmarrja dhe ky moment, momentin që qytetari e prek, shkon direkt në një server dhe aty publikohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, për sa kohë që kjo gjë nuk ndodh, por komunikimi është gjithmonë njerëzor, pra telefonik, alo Mustafa, të lutem ju punoni diku në një qendër votimi, jeni komisioneri qendrës votimit dhe dikush ju pyet, më thuaj të lutem sa është pjesëmarrja aty. Ju nuk e keni ngen në ato momente sepse jeni duke punuar. Për më tepër që si detyrë funksionale e ka sekretari i komisionit qendrës votimi, sekretari i komisionit qendrës votimi nuk e ka as listën sepse nuk i jepet lista sekretarit. Listën e ka vetëm paneli, vetëm komisioni. Kryetari i komisionit qendrës votimit ka listën e zgjedhësve. Çdo lloj veprimi matematik është një veprim matematik që e bën sekretari vet. Dhe po të shikosh, se shumë interesante. Rezultatet janë në faqen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, pothuajse të gjitha bashkitë që u kontestuan, Malësia Madhe, Divjaka, Ura Vajgurore, nëse i ke ndjekur lajmet, të gjitha kanë deklarime ditën në datë 30, kanë deklarime të rrumbulla kosura. Pjesëmarrja në Divjak 13.000. 13000. Aha. Pjesëmarrja në Malësi të Madhe 7600. Pjesëmarrja në Urën Vajgurore 5900. Kjo tipikisht është një rumbullakim nga sekretari, ja jep KZZ-a Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe ne pasqyrojmë ato që na kanë dhënë. Jo, për të bërë madje elektronike pjesëmarrjes në kohë reale, duhet që votimi të jetë elektronik apo duhet të ketë një sistem elektronik të KQZ-ja të montuar? Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka websajtin e vet i cili ka disa software, programe për veshët e qytetarit, të cilët kanë mundësuar në 2017-ën transmetimin elektronik nga KZZ-ja në KQZ. Për të gjithë qytetarët, sistemi i organizimit të zgjedhjeve, më lejo të hap pak më tepër bisedën, sistemi i organizimit të zgjedhjeve është piramidal. Është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, janë 90 KZZ, Komisione Zonale të Administrimit Zgjedhor, dhe janë 5500, po e rrumbulla kostun, janë 5489 komisione të qendrave të votimit. Këtu në qendrën e votimit ndodh pjesëmarrja, nuk ndodh as në KZZ, as në KQZ. Këta janë ata që e transmetojnë. Në 2017-ën këta kanë transmetuar me telefon në KZZ. Kurse nga KZZ-ja në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ka ardhur në rrugë elektronike, sepse pranë çdo KZZ-je kishte një kompjuter, por kjo në lidhje tek ose do ta komplikoj, në vendet e numërimit të votave për rezultatin e zgjedhjeve dhe jo për pjesëmarrjen. Për pjesëmarrjen nuk ka pasur asnjëherë një modul elektronik dhe nuk ka edhe sot e kësaj dite. Vetëm se ishte mos përputhja në fund që kryer shqetësim. E disa e vogël është, rreth 40.000 vet, 1%, 1.2%. Në zgjedhjet e 2017-s, unë ju kam sjell një dy pamje, nëse ju mund t'i shfaqni. Duhet ta kemi. Nëse ju mund t'i shfaqni, në zgjedhjet e 2017-s, në orën 20, kur ka përfunduar pamja tjetër, të lutem, nëse mund të ngrihem, ta bëjmë si tek Fevziu. Së di, po. Nuk e di, a e lexoni këtë numrin sa është? 1.72. Po, 1.1 milion. Ky ka qenë në orën 20. Në orën 20, deklarimi që ka dhënë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për ato qendra, tu thot numri total i zgjedhësve që kanë votuar në qendrat e votimit që kanë dërguar informacion. Pra gjithmonë është ky lloj disclaimi, kjo lloj vendosje e të themi paranteze nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve që ky është informacion provizor, para prak. Dhe në mbyllje të sa doli në numrin fund? Numri përfundimtar mund ta nxjerrni faqen tjetër.
numri total i votuesve që kanë votuar për qendra të cilët kanë dërguar të dhëna, 1.6. Pra gati 500.000 diferenca. Këtë radhë është 40.000. Pra është jashtëzakonisht shumë më e vogël, 10 herë më e vogël. 11 herë më e vogël. Jo, po ju pa një debat me Zgurin, dhe që debat live. Dje. Dhe Zguri kërkonte që të bëjë një hetim administrativ. Çdo më thonë hetim administrativ? Kryetari e ka kërkuar edhe gjatë ditës së zgjedhjeve, ka bërë dy dalje televizive dhe ka kërkuar nisen e një hetimi administrativ për të parë përse ka mos përputhja të këtij karakteri. Nga këndvështrimi, për të folur në mënyrë fare të sinqertë, edhe të drejtë për drejtë, është edhe dobësi edhe virtyti imi. Zoti Zguri duhet ta di më mirë se kushdo tjetër në atë institucion, sepse është në atë institucion që nga 97-a, ka mbi 20 vjetë. Duhet ta di fare mirë që rezultatet që jepen gjatë ditës së zgjedhjeve, jo rezultate, informacion, sepse këtu bëhet fjalë për informacion për pjesëmarrjen, jo rezultate e votimi, sa ka fituar njëri, sa vota ka marrë tjetri. Ky është informacion. Këto mos përputhje kanë qenë në mënyrë të vazhdueshme, sepse kështu mund, vetëm kështu mund të shpjegohet me natyrën njerëzore pre nga buron ky informacion. Ky informacion nuk vjen në mënyrë elektronike dhe nuk ka ardhur kur, dua ta bëj diferencën midis rezultatit të zgjedhjeve dhe informacionit për pjesëmarrjen. Sidoqoftë, kryetari kërkoi hetim në diskutimin e djeshëm, e kam mbështetur dhe kam thënë jam dakord të bëhet hetim në lidhje me çfarë ndodhi në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Vetëm disa minuta më pas, ndërkohë që kolegë të tjerë flisnin, Zoti Zguri ndryshoi të themi qasje dhe nga hetim administrativ që kishte kërkuar edhe gjatë ditës zgjedhjeve dhe në atë moment kërkoi hapjen e kutive. Hapjen e kutive, të gjitha kutive në rang vendi. Kush e ke gjetur? Kushte e keqe këtu? Për të garantuar një lloj transparencë, njerëzit flen mendjen. E di kur përfundon shpallja e rezultatit të zgjedhjeve? Nuk e di, nëntor, dhjetor, sepse duhet i numëroj komisionin që ndroi zgjedhjeve, pastaj të rritet shikoj të numëroj një për një të gjithë votuesit ku kanë qenë. Për mua ishte thjesht veçanërisht, sepse ka dhe një moral kërkesa. Kërkesa duhet të kenë, në rast të parë duhet të kenë një moral dhe në rast të dytë duhet të kenë një bazë ligjore, sepse po bëhen në kuadër të një institucioni në lidhje me një proces të jashtëzakonshëm sikundër është procesi i votimit. Kërkesa nuk ka asnjë lloj baze ligjore, nuk ka bazë ligjore në lidhje me kë, sepse nuk ka detyrim ligjor. Këtë ndoshta duhet ta kisha thënë të parën. Nuk ka asnjë detyrim ligjor në kodin zgjedhor apo në çfarëdo lloj legjislacioni tjetër të Republikës Shqiptare që të detyroj ose të ngarkoj Komisionin Qendror të Zgjedhjeve me detyrën për të dhënë informacion në lidhje me pjesëmarrje. Këtu ndryshon puna pse? Nuk ka asnjë lloj. Dhe për të shkuar tek morali, ky është elementi ligjor. Po. Tek elementi moral, Zoti Zguri që në fillim nuk i ka pranuar këto zgjedhje dhe për të dekreti i presidentit vazhdon të jetë në fuqi dhe sot e kësaj dite, këto zgjedhje nuk janë nul nga aspekti juridik. Kështu që këtu ka diçka që nuk shkon. Pra, Zoti Zguri, pasi i bëri nul këto zgjedhje sipas tij dhe respektoi atë qasje juridike pa çka se nuk qëndron, tani kërkon të heqë njollën mbi një gjë që nuk ekziston sipas tij. Jo, ju vetë e përjashtoni situatën në të cilën komisioner lokal, komisioner që janë terren. Të kanë mbarsur shifrat, të kanë dhënë shifrat fryra? Të kanë dhënë shifrat fryra ose të kanë futur letra në kutinë e votimit, domethënë më tepër se sa duhet. Ju flisni nga perspektiva e dikujt që nuk e njeh procesin. Flet votimi është një gjë tjetër dhe pjesëmarrja është një gjë tjetër. Do thonë ju duhet të korespondojnë dhe duhet të jenë e njëjta gjë. Patjetër duhet të jenë e njëjta gjë. Aq njerëz sa kanë marrë pjesë në votim, aq dhe flet votimi duhet të gjenden, qofshin këto të vlefshme apo të pavlefshme. Pra, të dyja bashkë, të mbledhura, duhet të korespondojnë me numrin. Më lejoni t'ju them se si funksionon. Në momentin që përfundon mbyllet votimi në orën 19, Komisioni Qendror Votimit, atje ku është në fshatin më të humbur të Shqipërisë, mbyll proces verbalin e votimit, ku aty shënohet edhe shifra e pjesëmarrësve
dhe shifra e, e, e votave, flet votime që ata kanë marë, flet votime që u përdorën, flet votime që nuk u përdorën, flet votime të vlefshme dhe të pavlefshme, të gjitha shënohen aty, shënohet edhe tek libri i protokollit dhe një kopje libri i protokollit original dhe një kopje procesi verbalit futen në një në kutinë e që quhet kutia e materialeve zgjedhore. Kjo kuti mbyllet dhe nuk hapet asnjëherë. Pjesa tjetër është kutia me vota. Kutia me vota hapet, shkon të dyja këto shkojnë në KZZ dhe kutia me vota rihapet dhe bëhet numërimi i votave dhe del rezultati. Kjo kuti tjetër nuk hapet. Dhe në asnjë lloj do të ishte marrëzi dhe një lloj vetvrasje për ata komisionerët të kenë shtuar vota, ndërkohë që të jenë shtuar më pas në KZZ, sepse përndryshe operacioni duhet ishte i jashtëzakonshëm. Pra, një operacion i cili përfshinte mbushje të kutive në të gjitha qendrat e votimit do ishte i paimagjinueshëm, do kërkonte superorganizim. Natyrisht Denar Biba me tre vet nuk ka asnjë lloj mundësie se si ta bëj. Jo, këtë përjashtojnë ta keni bërë unë, pavarësisht e thot Bardhi, po unë them partia vetë socialiste. Ti e përjashton që ta këtë bërë nëpërmjet komisionerëve të vetë gjë? Çdo lloj veprimi kërkon një arsye. Në 7 arsyet e punë, në 6 nga 7 bashkitë kontestuara ku kishte problemet relativisht dukshëm midis votave të numrit pjesëmarrësve të deklaruar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe votave të gjetura në kuti, që kishte diferenca me nga 1500, 1500, 2000, pra vota krahasuar me pjesëmarrës, ishin të gjitha bashki me një kandidat të vetëm. Pas kishte ishte krejtësisht e panevojshme shtimi i votave, sepse aty edhe me një vot, votën e vet kandidatit dhe të bashkëshortes, ishte e fituar çështja. Ja, po, pjesëmarrja sa më e madhe ishte, aq më mirë u vinte natyrisht eksponentët e Partisë Socialiste. E besoj këtë gjë, por përputhshmëria e tyre është gati matematikisht e pamundur që të arrish të sjellësh të gjitha këto në mënyrë perfekte. Dhe mbi të gjitha, kjo nxjerr në palë një tjetër paradoks. Nga, më falni, nga këndvështrimi i atyre që janë anatemojnë këto zgjedhje. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është konsideruar organizata socialiste në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Nga presidenti. Atëre, kush i dekonspiroi këto? Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dha shifra të tjera nga Partia Socialiste. Pra ndani mendjen tash, ose jemi varhimësit e Partisë Socialiste, ose komisioni... Unë thjesht doja dije mendimin tuaj, që ju e përjashtoni a priori që dikush... Jo, nuk e përjashtoj. Nuk e përjashtoj. Jo, nuk e përjashtoj, nuk mund ta përjashtoj. Si mund të përjashtoj dhe dalun dorëzan për 5489 qendra votimi per 4 komisioner që kanë qenë aty, pra mbi 25.000 komisioner, dhe unë të them që asnjëri, që të gjithë ata janë të përkorë në sjelljen e tyre, por besoj logjika më thotë që ka qenë e panevojshme dhe fakti që gjithë këto materialet zgjedhore janë aty dhe gjithkush mund të shkojë në krye të 3 muajve, ato do të gjenden, nuk janë më në të themi administrimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por do të depozitohen në arkivin e shtetit. Dhe çdo gazetar, çdo qytetar, në respekt të ligjit për drejtën e informimit, se ato nuk janë të klasifikuara, nuk është informacion sekret, mund t'i aksesoj, natyrisht do të kërkoj pak punë, po le të mbledhi 200 këtu, 300 atje, 400 në një qendër tjetër, 500 atje, dhe do të dali ose 812.000 pjesëmarrja, sa që deklaroj në fund, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në fund, pasi kishin ardhur të gjitha tabelat e rezultateve nga të gjitha KZZ-t, ose do dalin shifër tjetër për cilën pasaj le të mbajnë përgjegjësinë. Voltana Demi ishte këtu para mbas herët jo, herën tjetër në provokacë ishte Voltana Demi mbas zgjedhjeve të martën. Dhe ajo pretendonte që mbas orës 7 kur mbyllën kutitë e votimit, KZZ-ja në Shkodër, mos gaboj, mbylli dy herë dhe nuk pranonte njerëz tjetër të futeshin brenda. Komisionet e qendrave të votimit apo KZZ? Jo, KZZ në Shkodër.
Po pasor 7 shkon ka të zezeja, duhet ta këtë pasur për qendrat e votimit. Në orën 7 mbyllen qendrat e votimit, kë zezeja nuk mbyllet, vazhdon rit tërkon. Edhe sot e kësa dite... Do shte kam gjurë gabim unë. Edhe mirë, nese qëfar do ndet, kush ishte problemi? Jo, me këtë, ajo së bazon dhe që këta kam mbyllë dyërë, sepse kam për që ka ndashur brënda. Në orën 7, këzazë, disa këzazë, Shkodra ka 4 këzazë, nuk ka pasur asnjë gjë në dorë, s'ka pasur asnjë material. Në orën 7, kur ja mbyllën në orën 8 të votimit, edhe në orën 8, nuk besoj sepse transporti nga qendrat e votimit, veçanërisht për një zonë si Shkodra, e cila ka dhe fshatra të thellë, dhe duhen kohë për t'i transportuar të dyja kutit, kutit me vota dhe kutit me materialet zjedhore, deri në qendër. Ndoshta e ka pasur për qendrat e votimit. Po në orën 7 do mbylleshin qendrat e votimit. Ç'to bënin? Dhe natyrisht që mbyllen, kur shohin që nuk ka më votues të tjerë jashtë, mbyllin qendrën dhe fillojnë të bëjnë të gjithë përgatitjet të mbyllin proces verbalet edhe kështu me radhë dhe pastaj bëjnë gati, vën kodet e sigurimit në kutit, mbyllin kutit me makinë, me shoqërues, çdo polici kanë pasur dhe shkojnë i dorëzojnë në Komisionin Zonal të Administrimit të Zgjedhjeve. Jo, zoti Biba, të ndryshoj pak kapitullon. Ne kemi gjithë të vite që flasim për zgjedhjet. Unë si gazetar, si vëzhgues i jetës politike dhe le të themi historisë elektorale të Shqipërisë, ju keni qenë përfshirë direkt sepse keni element përvojë, element eksperiencë. Edhe jemi lodhur me këtë, me pandemat për vjedhje zgjedhësh, me kontestime, me të gjitha. Me fjalë, kemi dalë në dritë si një kom që nuk bëjmë dot zgjedhje. Në qoftë se do varej nga ju, si do t'i bëni zgjedhjet ju? Me fjalë, do varej vetëm nga ju, nga askush tjetër. Me çfarë ndërhyrje do bëni në ligj? Kjo është gjë tjetër. Pyetja e fundit është diçka tjetër, sepse unë në ligj në kodin zgjedhor do doja të bëja ndërhyrje të tjera të cilat për mua synojnë sistemin në radhë të parë. Por në lidhje me procedurën, sepse tjetër gjë është të flasësh për procedurën, këto pikë pyetjet u mbyll dera, fillimisht KQZ-ja deklaroi 770.000, pastaj pas 3 ditësh deklaroi 812.000, janë të gjitha element procedural, janë të procedurës. Sistemi është gjë tjetër dhe ai për mua është Elbi, po në lidhje me procedurën, problemi është si ti mbyllim gojën humsit që kanë kohë. Në lidhje me procedurën, un kam qenë kundër dhe i deklaruar për prezantimin e teknologjisë në zgjedhje. Po me që duket, më duket se do të dakordsoj me Oert Blykbashin dhe mendoj se votimi elektronik i gjithë procesi, pra jo vetëm identifikimi, se kur thuhet i gjithë procesi, procesi ka disa pjesëza. Është identifikimi i votuesit. Shkon me kartë, futet karta në një makinë dhe karta, makina lexon që votuesi është i rregullt, karta s'është e manipuluar, denari është denari dhe nuk është një tjetër. Dhe denari është vetëm në këtë qendër dhe nuk mund të votojë edhe në një qendër tjetër. Nëse unë shkoj sërish me kartën time tek ajo makina tjetër bën pip dhe nuk mund të votoj. Ky është momenti i identifikimit. Është momenti i votimit ku në një makineri unë shtyp ose me touch ose në versione të tjera dhe ja jap votën time një partie, një subjekti të caktuar ose një kandidat të caktuar. Pastaj është transmetimi të dhënave dhe nxjerrja e rezultatit. Kto mund të bëhen që të katërta elektronike ku pjesëmarrja ndërhyrja njerëzore të jetë pothuajse zero. Dhe me që duket, unë kam qënë kundra, e theksoj, kam qënë kundra, jo, nuk e dija do shkoj aty, po nëse doni realisht që ti përjashtojmë këto cicmice, këto janë cicmice, e partit politike, partia demokratike, nuk e di Zoti Bardhi, sepse nuk ja di realisht, e sinqert kjo gjë, realisht nuk ja di përvojën në lidhje me zgjedhjet, se sa e kupton të gjithë procesin. Por jam i bindur që të tjerë në Partinë Demokratike e din shumë mirë që nuk ka asnjë lloj mos përputhje midis deklarimit të parë dhe deklarimit të dytë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kjo është thjesht për show, për të delegjitimuar zgjedhjet. Okej, nuk e mirë kuptoj, po e kuptoj në këtë farë mjedisi ku jetojmë. Por ata e din fare mirë sepse kanë bërë vetë zgjedhje. Dhe sot e tham, ne sapo e vërtetuam që mjafton të hysh në faqen online të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe të shikosh si ka qenë deklarimi natën e zgjedhjeve nga komisioni dhe si ka qenë deklarimi pas 2-3 ditësh dhe shikon këtë mospërputhjen e famshme. Se mospërputhje e cila shpjegohet me ardhjen reale të tabelave nga KZZ dhe jo thjesht me një
komunikim telefonik nga Komisioni i Qendrës së Votimit. Por me çduket, bërja elektronike e të gjithë procesit është vetëm mundësi të paktën për të përjashtuar këto banalitete. Jo, unë do të dohet më përjashtoni të si version, si skenar. Ta zëmë se është i pamundur, votimi elektronik. Është i pamundur, ka kosto, nuk e di, ose ka parti që dyshojnë edhe dhe i sistem. Partia që të paktën bën më shumë zhurm këto kohë e fundit është edhe partia që është mbështetja më e madhe e kësaj gjë, partia e votimit elektronik. Në përgjithësi opozitat janë mbështetëse të kësaj gjë dhe opozitat janë edhe struktura që bëjnë më shumë zhurm, edhe është e kuptueshme edhe kjo. Kostoja në dijenin time është në varësi të firmës të cilës ti drejtohesh, teknikës të cilën ti përzgjedh, updateve që ajo mund të marri, sa garancitë që do ketë në për të shkuar në kështu me radhë, është një kosto që shkon diku plus minus tek 40 deri në 50 milion euro. Po, kurim, asë Shqipëria nuk janë pak. Mbetet për ta vlerësuar, çdo gjë është çështje. Ky investim që vlen për gjithmonë pastaj? Ky investim vlen për të paktën 3 deri në 4 zgjedhje, sepse kërkon dhe mirëmbajtje. Kërkon mirëmbajtje, pra pas 3-4 zgjedhësh, në rast se sistemi ligjor nuk është ndryshuar, sepse në rast se ndryshon sistemi ligjor, këto të dalin jashtë lojë, sepse ato kanë një logjikë kompjuterike që përshtatet me logjikën ligjore. Po në rast se sistemi qëndron, atëre këto janë të vleshme për 3 deri në 4 zgjedhje dhe pastaj mund të kërkojnë një upgrade i cili ka kostot përkatëse dhe do të bëhet nga firma që do t'i japë. Për votimin elektronik kërkohet një votues që thjet pak i sofistikuar kulturalisht, një votues që s'dit përdorë celularin. Ka një vendim të gjykatës kushtetuese gjermane të vitit 2010, i cili e shpalli antikushtetues votimin elektronik në Gjermani, po e theksoi në Gjermani votuesi gjerman përballë votuesit shqiptar, pikërisht me argumentin që votuesi gjerman përmes votimit elektronik nuk kupton se ku shkon vota e tij, sepse përndryshe me letër ai e shef atë që ai ka shkruar, futet në një kuti, kutia shkon në një qendër ku ai mund të shkojë ose të paktën e shef përmes medias, që ajo numërohet në mënyrë mekanike dhe del një rezultat mekanik. Ndërkohë që në mënyrë elektronike kur ai shtyp një buton atje, ai nuk e kupton se ku shkon vota. Ai nuk kupton, po në fakt ndodhet njëti proces, edhe natyrisht që njëti proces. Shkon diku ai. Natyrisht që shkon magazinohet, pastaj që aty merr diku. Dhe në gjurmë edhe mund të treket back, pra ti mund ta ndjekësh mbrapsht dhe të shikosh se çfarë ndërhyrjesh mund të ketë pasur gjatë rrugës. Unë kam fjalën se janë me mira shqiptar, ndoshta me 10 mira, ndoshta me 100 që nuk s'kan përdorur kurrë në kart bankare. I ke parë kur shkojnë të marrin lekët tek ATM-ja? Që rinë nga gjusë më orë. Pikërisht. Kështu që kjo e komplikon shumë situatë në Shqipëri. Apo mund të bëhen një kurs para parkisht? Po mund të bëhen përmes televizioneve, të bëhen 2-3 muaj për para zgjedhjeve, të bëhet një proces mësimor, të themi, përmes televizionit, se si mund të votohet. Nuk është dhe aqe vështirë. Unë i kam parë disa loj makinerisht. Kam parë sërish një pjesë e madhe popullësi shqiptarë hutohet nga makina. Makina është një gjë e çuditshme për një pjesë madhe popullësisë. Atëre letë mund të bëhet procesi i dyfisht. Pra, të jetë edhe makina dhe ata që dëshirojnë të votojnë edhe me letër. Jo, në qofse do ta përjashtojmë votimin elektronik. E përjashtojmë për një moment. Vetë dua një zgjidhje për votimin klasik. Me cila është receta juaj? Një recetë është që procesi të hiqet nga duart partive. Dhe të kaloj, nuk e di, mësuzve, apo gjyqtarve, apo policve? Unë kam qënë dikur të kjo, dhe pasaj duke kuptuar procesin, kam mësuar se atë që pranohet nga të gjitha ata që meren me këtë qështje edhe në botën e qytetruar, partit politike nuk mund të ketë demokraci pa parti politike, veçanërisht nga këndështrimi procedural i demokracisë, jo thelbësori demokracisë. Partitë demokratike jo vetëm që ofrojnë kandidatët, jo vetëm që vitalizojnë dhe përçojnë ideologjitë e tyre tek masat qytetare, por partitë politike sjellin dhe energji duke sjell struktura të cilat menaxhojnë. Okej, po kanë konflikt interesi. Kanë konflikt interesi.
Natyrisht kanë konflikte, dhe këtu vim tek dilemat shqiptare. Kanë konflikte. Në Angli nuk merren partit me numërimin e votave. Unë kam parë janë dëshmitar në vetë parë se si në Finland zgjidheshin veçanërisht antarët e komisioneve të qendrave votimi të KZAZ-ve, po i them me versionin shqiptar, zgjidheshin në mënyrë kompjuterike, i zgjidhte kompjuteri ndërmjet të gjithë shtetasve me të drejtë vote, 18 vjeç e lart, të vjen në shtëpi një letër dhe të thotë zotri je përzgjedhur antar i komisionit. Mund të ecë këtu në Shqipëri? Mund të eci, ne ende nuk kemi një listë qytetarësh të plot, duke si pas gjithë. Po sidoqoftë ka pasur ide për të përfshirë trupën e mësuesve. Nuk do të ishte keq, unë do të isha personalisht pro. Ne kemi rreth 38.000 mësues dhe kemi prafërsisht 35 deri në 36.000 komisioner. Që ka zgjidhur problemin, ne bëjmë pamje asasiore. Po prap, dikush do thotë që mësuesit janë të punësuar të qeverisë. Pra po deshe ti gjesh kleçka, ja gjem. Dhe duke u ngritur, nëse do të vazhdoni me qenë se mua po më pyesni dhe jo dikë tjetër, do të thosha që këta mësuesit i vendosin në komisionet e qendrave të votimit. Mësues ka në çdo fshat, po thuhet se në çdo fshat dhe përgjithsisht janë njerëz të respektuar të fshatit. Po flas për zonat e thella, se në qytet po, kurse në KZAZ të vinim gjyqtar ose noter. Njerëz të cilët janë të respektuar, kanë një lloj kredibiliteti, kanë një emër, kanë një fytyrë për të mbrojtur, janë me edukim të lartë juridik dhe numri i antarëve të KZAZ-së është shumë i vogël, kështu që fare mirë, këta mund të ishin antar të KZAZ-s dhe kështu të kishim një trup të themi më profesionale. Shqiptarësh. Shqiptarësh, ky po, është mendoj që duhet ta theksoja këtë gjë. Unë ju falenderoj përsëri që erdhët të distancë kohore të shkurtër për herë të dytë në provokacion. Të falenderoj edhe unë, se ndoshta ishin disa gjëra që meritonin të sqaroheshin për qytetarët, pa çka se ata e dinë fare mirë që gjërat nuk janë gjithmonë ashtu si kundër ja u tentojnë t'ja u mbushin mendjen partit. Jo, të gjithë, nuk është të thënë të dinë të gjithë ata, qytetarët nuk janë një korpus le të themi uniform. Natyrisht, po e vërteta është për ata që kanë vesh dhe duan të vërtetën. Ata që duan ta dëgjojnë ndryshe, gjithmonë ashtu do të duan ta dëgjojnë. Ju falenderoj shumë gjë që tu. Faleminderit. Biseda e dytë do të jetë me Luan Rama, do të jetë politike.